Vajza e Ledri Vulës nuk mban mbiemrin e tij, ja detaji që ngjalli dyshime. Pas ndarjes së bujshme mes Ledri Vulës dhe Sara Hoxhës, një detaj fundit ka ngjallur diskutime në rrjetet sociale. Në një foto të publikuar së fundmi, vajza e tyre po e mblu, shihet me një etiketë që mban emrin e saj, por pa mbiemrin Vula, duke përdorur vetëm Hoxha. Ledri dhe Sara, që janë edhe prindër të një vajze, kanë rreth një viti që i kanë dhënë fund lidhjes së tyre. Poshtë e lartë në media thuhet se do të kishte një rikthim mes çiftit, por duket se tashmë kjo lidhje është një kapitull i mbyllur, pasi Ledri ka nisur një lidhje të re.